Horoskopi i udhëtimeve për nëntorin e 2025-ës. Dashi, sugjerohet të shkoni në Pragë 5 me 6 dhjetor 149 euro. Demi, sugjerojmë të shkoni në Romë 25 me 27 nëntor, 2 net, 3 ditë, vetëm 122 euro. Binjakët, Barcelonë 15 me 17 dhjetor, 165 euro. Gaforja, Bari 5 me 7 dhjetor, 122 euro. Luani, Maldive, 1800 euro, 7 me 14 dhjetor. Virgjëresha, Maltë, 2 me 4 dhjetor, 109 euro. Peshorja, Romë, 1 me 4 dhjetor, 3 net, 160 euro. Akrepi, rri në shtëpi se s'ke lek. Shigjetari, Paris, bashkë me Disneyland, 2 me 4 dhjetor, 199 euro. Bricjapi, Pisa, Firenze, Bologna, 4 me 6 dhjetor, 119 euro. Ujori, Tajland, 6 me 16 dhjetor, me guidë mua, 2199 euro. Peshqit, një super eksperiencë me Bernina Express, treni i kuq po e keni parasysh i Zvicrës nga Tirana në Milano, pastaj me atë trenin deri në San Moritz dhe mbrapsht, 388 euro, 4 me 6 dhjetor. Po ju ça shenje jeni?